Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha përshëndeti qëndrimin e Aleancës Atlantike të Veriut, e cila u shpreh kundër masterplanit për portin e ri tregtar të Durrësit. Në një deklaratë për media, Berisha deklaroi se me këtë qëndrim, NATO rrëzon përpjekjet e Ramës për të mashtruar me mega aferën korruptive të portit të Durrësit, që sipas ticën në rënd sigurinë kombëtare. Falënderoj Aleancën për dizaprovimin e hapur të projektit mashtrimit të Porto Romanos. Vizitat në Seli të Ramës, Gjaçkës dhe presidentit janë një përpjekje për të mbuluar vjedhjen e madhe të tmerrshme që po i bëhet pronës publike dhe të kërcënojë në mënyrë palcore sigurinë e Shqipërisë por dhe të NATO-s. Berisha u shpreh se kjo çështje do të jetë në fokus të debateve të opozitës në parlament, teksa denoncoi pezullimin e punimeve të kuvendit nga qeveria për fushat. Kjo çështje do të jetë një çështje e rëndësishme e debatit, sa po të hapet parlamenti i kyçur në mënyrë antikushtetuese dhe antiligjore nga Rama dhe Linda e parlamentit. NATO e ka kundërshtuar projektin e portit të ri tregtar në Porto Romano për shkak se nuk i përmbahej kapaciteteve të Aleancës Atlantike për ekosistemin e mjeteve detare dhe sheshet në shërbim për forcat armatosura. Sipas Berishës, përballë kësaj situate presidenti Begaj duhet të kishte mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare, duke theksuar se Edi Rama po kërkon të bëhet miliarder me pronat publike të shqiptarëve.